Me vite kom qenë pjesë e kupës, me vite kom qenë pjesë e bukurisë ulqinit, pjesë e tropikanës, pjesë e hëllegras, pjesë së demadamit, pjesë e face post, dhe më thonë. Kështu që mund vjen mirë mas pati që kupo ka qenë ai promotori i gjithë shkafit për me mbajt, dhe më thonë, një ulqin t'il. Këtë vetë, dhe më thonë, për herën e partë, po i testën këngëtarë, po i lënë vetë. Për para i ka shti ka 2-3 këngëtar, i ka bo bashkë dhe i jënkon këtë vend. Si vjet, i ka lonë vetë. Po, ti ki qmimin që kash, po, hajde moshe. Ti ki qmimin që kash, po, hajde moshe. Ti ki që dash, hajde moshe, dhe që ato e shohin dhe me tonë se sa e kanë kapacitetin për me mbush, se ka shumë shumë që ndështa qmimin ti kanë që shumë nalt, po, në vakë me mbush një vend bregdetar është shumë zakë. Punën teme që e baj punën mirë me temel, të thohet, edhe e beset që ka me qenë shumë nëshime, vjetë kur keni qenë jo, e majnë mëndë që unë e kam qilë vjetë mi dezvere, ka punu diçka, par si mjetë jemi organizu shumë atepër, i kemi shti do kompanjona prej Kosove, Biskupin, me proper pizën, restoran Gjardinon, kemi një kuzhin shumë speciale, i kemi të kuzhinjer për Kosove, për Shqiprije, për Italije, kemi kuzhin të lojshme, edhe nuk i tutem punës nga në restoranet. Kemi akullore në vetë pas të qarina jonë, që që nuk i tutem nga në restoranet këtë punës. I ke po ku këtë me një vend këto, e qësh ardhë ideja mi prua dhe këtë të Kosovës me një? Pa të të biskupit janë atje brand Kosovë, kira ba një bashkëpunim, ishim edhe me dë tjerë për Kosove në bisedime, par unë përkësa ishe i dzanun, edhe kështu që e bese që vitin e ashëm ka me pas oferta shumë atepër, me do kompanjona tjerë për Kosove, me do brendat njofton, e bese që ka me pas shumë renovime nga nga lokaleve, nga nga madamit nëndë, nga nga diskotekës, faces, ka me pas shumë atepër nëshime, gjdo verë ka me nga më nërshu diqka, ka nga më ofru diqka ma shumë se tjertë. Shife rezultatet si mjetë që shumë nga ka dhe s'kja punë me restorane me krejtë. Jo 22 vite, sa shenë nështë ta ndryshim, ose a kësa herë të rrasin ki qef nështë ta me ardhë? Po ulqini edhe s'për mu që kënaj, po edhe për në gjithë shqiptartë, ku do që janë dhe me thanë është një nostalgjie, se jemi mësu me ulqinin edhe unë 21 vjetë, 22 vjetë dhe me thanë që kënaj në ulqin, po edhe si fmi kam qenë për para në ulqin dhe me thanë të shime, edhe është një nostalgjie që shqiptartë dhe me thanë përgjithsi kanë qef me ardhë në ulqin. Normal që ka ndryshu kona, ato është gja normale, na kemi kënu ka 2 muj, 0-3 muj, do me thamë, për para. Tash, do me thamë, vi shumë shpesh edhe vi shumë me qef, 0-3, sepse i kam fansat që kanë qef me pa me edhe në 0-3, ështu që normal që ju bashkan gjitim gjatë sezonit verës. Këvune veç kur thash me 22 vite, ka qa shumë, e lemës lasë për kari, aje leo dhe burë. Po qëre, kur ka lënë njeri mirë, do më thamë, edhe tashma jemi veç në përfundim të sezonës për gjithësi, kur ka lënë njeri mirë dhe falë zotit këtë vetë kam qenë shumë mirë dhe shumë formë, edhe normal që është lodhje, po prapë se prapë, do më thamë, kur e përfundon me sukses, atëherë harrohet lodhja. A ka ndryshu të shka, Ulqinia jo? Ulqini ka ndryshu për të mirë, do më thamë, vetëm ka ndryshu, po e thamë kështu sincerisht në aspekt pozitiv, do me thonë, dhe rritash, ka ndryshu për gjonat mira, normal që mundët nështa edhe ma shumë me ndryshu, po për momentin, do me thonë, jo më ndërtime tre, jo më bo hotele treja, kur kom fillu, do me thonë, në kohën atëherë që kam nu para 20 vite, 21 vite, për shumët, ka qenë tjetër ulqen, e tash normal që ka ndryshu edhe ulqini, po edhe gjitho vend ndryshon me kohën, mirë po pozitivisht. Mirë,
edhe pak në fakt keme dalë në skenë. Cilën kongë çdo vjet në fakt gjithë ta kërkojnë. E di si ki kongë që cilën kongë ka kërkojnë, po kam, që më shabull mu, e më për vetë kong... ta kësha kërku ato, a dashni, dashni. Dashni e kërkojnë shumë shpesh, normal që zgudzej me përfundu në skenë për pe e përfundu edhe këtë kongë, dhe me thamë, nuk gudzemi përfundu më romjen. Me kam shumë kongë të mijat, kështu që me najtë janë një orë, dy, po me najtë edhe 5 orë, dhe me thamë, me mbële veç me kongë të mijat, edhe ma shumë. Dhe se të punon zonë, është jala që të natë ka 5-6 orë me këtu, po unë kam qatë shumë kongë që muj, dhe me thamë, një më romje me përfundu, ose ku ta dhjën sa orë, tëra, dhe me thamë, veç me kongë të mijat. Po na zakonisht i përmlidhen edhe kongët e kolegëve dhe dohitë që janë që i dojnë njerëzit edhe që mos të ketë gjelëzim mës nesh edhe pse unë me qefik në edhe kongët e tjerëve që i kanë kongët e bukra, po unë kam kongët mijat shumë edhe diku 90%, 95% e portare janë përmatë për kongëve të mijat. Minin mas pare, apo dhe na qena të lindu në të letat e këna pas që shme thonë Ulqinin destinacionin e parë për pushime dhe jom rituar qdo verë në Ulqin edhe realisht nuk bën me asë një ditë mës me ardhë dhe pse është sot hera e parë që jena të ardhë si vjetë në Ulqin, po përshka këse jena konë zonë më ma shumë koncerte ka Shqipnia, ka Kosova edhe Macedonia, ma pak këna pas dhe me thonë Ulqin është hera e parë sot. Qka nuk ka ndryshu që është ti në Ulqin? Po, nuk e di, nejse, Ulqini është qytet, mu më do këtë shumë simpatik, adhe në është atrakcioni madhë, për vete për shamu tash që i kumbo, do vjetë i kuptoj që farë atrakcioni madhë është Ulqini, për shamu, kërëm konë fëmina është ta shumë sene, si kumë vrejtë, po tash të ka riverën e mire, ka plajën perfekt, ka qytetin e vjetër, qytetin e ri, ka laja, adhe në jëndë dë sene që e bojnë atrakcion, ka shumë monumentet vjetër, aso qyteti vjetër, bregdetar. I ka do atribute që zëri gjonë për qytetet tjera edhe gjithmonë tërheka dhe në turistë, sidomos dhe me thonë, trajonit janë gjithë prezent, këto është gjithë qyteti mushën, sidomos prej korikot gushtit vlën. Kësha, artista dhe më përgjësi, ti gati ki përmi 15 vite që jenë në ske, nëse nuk ka bëj, gjithë vjetë tash a ke ma shumë emocionet, a tu kanë lirgohet emocionet, kur delin ske në para publikot, a ki përgjësin është ta ma shumë përshkak viteve që ki? Jo, une marë me
plot përgjithësi punën, edhe çdo koncert është i njëjtë për mua, çdo koncert është sikur koncerti i parë. Normal eksperienca e bën të veten që të më nima komod, sa më shumë eksperiencë që të ki, je më shumë komod kur del para publikut, po gjithsesi përgjithësia do të më kanë aty niveli sikur kur ke kënuar koncertin e parë, si koncertin e sotëm për shemb. Çka fshihet mbrapa suksesit, për shkak se publiku e sheh del skenë, a ka lot ndoshta këtë rrugën e ju ka zgjat? Po pa djers nuk ka sukses, lot djers gjak nuk ka sukses, po më e rëndësishme është që me pas konsistencë edhe me pas shumë zell për punë, do të më kon shumë i angazhuar për me mujt me ardhurit e suksesit. Që ajo është shumë thon Chelsea për me mujt me mrim me koni sukses shumë. Tjera cene vin, tjera cene për shtatën, gjatë rukëtimit, do të me koni vëmendshëm edhe mi kushturën si karierës edhe në veçanti mi kushturën si sa je qysh interakton me publiko në shumë rëndësishme. Një kjo ondrën, mos flej se ondrat në gjumë jënë të pa realizushme, po ondrat që lati përjetën ato jënë të realizushme, punën një sa ma shumë edhe mos keni frikë, shprehni talentin, e labin e përshëndesim, të natë mirat, faleminderit.